Pse e ke thënë? Ja. Për të dy? Unë s'kam ken, pra nej. Po më vjen mirë që e ke kuptu të dita tretë e jotja. Pëlqen. I'm a quick learner. Jam me dy e kam parë, ke me dy universitete 9.6, 9.8. Fiks, ke shku në leksion dhe seminar. Po, edhe të shtëpia. S'kam pas jetën me femna kur kam qenë student. Edhe me shënime. Kam qenë kështu. Po, me shënime. Po. Po që ke maru? Kam maru Law and Business, pra juridik dhe biznes në Londër, edhe marrëdhënie ndërkombëtare këtu te New Yorku. Po, këtë marrëdhënie ndërkombëtare do ta bëdon se shkon. Është perfekt. Shkon në Afrikë për shembull, merresh me miniera diamantesh, e di se si i ambientohesh njerëzve. Në New York këtu? Në Tanzani. Po? Po të New York. Ka aty miniera. Tanzania. Unë kam qenë Sierra Leone. Ke qenë? Po. We had a business që po... Business aty? Që po ngrete apo? Po, që po ngrete, po. Akoma? Jo, nuk është akoma. Kam qenë unë aty dhe çdo dy kështu dyqane ishin po, pra. Shesin diamant. Dhe kur jemi kthyer në kontrolli dhe më që na bënin ishin... Po e di. Edhe është e vërtet që kontrollojnë nga fiset. Tjetër. Diamantet aty. Diamonds are forever. Forever. Afrika është tjetër gjë. Është tjetër gjë, po varet se ku shkon, se unë kam qenë në Afrikë të Jugut, Afrika e Jugut është different fare. Po. Po, kam qenë me ata televizionet, kështu që... Këtu është Champions League, zemra, ti je Premiership akoma. Je me Brikenin, fratello. Ziheni, kush me e fitu Champions League-in? E, ai është... Që tash e deklarova, për shembull, Bëj swipe, bëj kështu, refresh. Ju dy keni një diçka të përbashkët. Bëj refresh. Jeni lojtarët më të pabesë që ka BB5-a. Se s'po e kuptoja për moment. Ja. Më në i fshiva këto dy. Baterinë e ke qenë pushime, link dimrore. Finish, kështu. Pesa. Ti pështyn aty ku han. Ti pështyn aty ku je tu hangër tashi, a kupton? Ke ardhë ditën e parë dhe qa s'ke thonë, tu një farë lloj ofendimi. Jo, po flet. Ke pështy mirë, ke pështy. Pastaj tash je tu hangër të pështymën. Je tu hangër të pështymën tashi. Po ne s'kena ba një bisedë bashkë. S'kena ba një bisedë bashkë. E di pse s'kam, e di pse s'kam ofru unë ty. Sepse je pa besë. Ti të vret, ti të vret të fjet gjumë. Unë që momentin e parë ta kuptova lojën, tash, kur erdhe ke Kristi, tash, shumë mos u sjell, Ti tenton mu afru me mu, po s'të ofroj unë ty. Nuk të ofroj unë. Se me ty s'kam beef, që momentin e parë tu kam gjujt. Ti je pa besë. Që momentin e parë. Nuk të ofroj unë ty. Ti je serial turk. Ti të